jemi munduar ta mirëkuptojmë maksimalisht operatorin publik Telekom i Kosovës, i cili ka aktualisht rreth 56% të tregut në Kosovë, dhe tëtë është operatori dominant në Republikën e Kosovës, dhe i kemi ofruar një afat shtjes, brendat të cilet afat, ata do të mund të implementojnë pjëtësisht kodin, është në tetëror 83, që është deri në datën 31 tetëror të vitit 2018. Por të kjo duhet të po ashtu të ceki, se për arsye jo të ngjashme me Telekomin e Kosovës, edhe operatori tjetër, IPCO, ka kërkuar që të ketë një shtyrje të përdorimit të kodit prefiksit 36. Gjithashtu, 31 tetëror është një afat optimal, dhe në rast se ka kërkesa për shtyrje tjera, atëhere bordi i Arkepit do të zgjidh një nga dy mundësit që ka pas edhe tani, që tjetë ose të adenoj në një nga operatore dhe të kërkoj me njëherë implementimin e ti, ose të shty afatin për një kod caktuar. Ne e kemi përdor një mundësi tashmë me një qëshorë dhe kam jetë mundësia tjetër me 31 tetëror, që do të thotë se në rast se nuk implementohet kodi dhe me datën 31 tetëror, do të pasojnë penaltit që janë të përcaktuar në bazë të ligjit për komunikimin elektronik dhe postare.